Çfarë ndodhi 3 ditë më parë që kemi qenë në lidhje direkte nga Berlini? U zbuluan mesazhe personale të Edi Ramës, që i çonte deputetëve të CDU-s, i shkruante në WhatsApp dhe i thonte se kjo është skandali më i madh. Ju nuk po na lejoni të reformojmë opozitën në Shqipëri, sepse duke marrë në shqyrtim një rezolut si EPP pro një kryetari partije që është non grata i dezignuar nga SBA-ja për korrupsion. Pra do reformojmë opozitën më. Nuk po lejoni reformimin e opozitës. Ishte i shqetësuar ky. Janë bërë publike në studion tuaj, janë bërë publike mesazhet dhe ja u garantoj 100%. Ai ka caktuar njëri tjetër, ju zgjidhni njëri tjetër. Autenticitetin, por ky është problemi. Autenticitetin e atyre mesazheve ja u konfirmoj 100%, le të dalë drama ta mohoj, nëse po gënjejmë ne. Ju arrini të kuptoni se në çfarë pike ka arritur Rama në raport me kontrollin e gjithë pushteteve këtu. Ai tash ka mbaruar punën me median, ka mbaruar punën me gjyqësorin, ka mbaruar punën me qeverinë qendrore, lokale, me gjithçka. Ai problem ka që opozitën. Ai problemi aty është që opozita ai duhet ta fusin në ulli, ta fusin në rrugë drejt aty sepse është një opozitë që nuk po performon siç duhet. E tha dhe në Londër në takim me diasporën, pasi i rrau shqiptarët në Londër, shkoi dhe tha aty më jepni votë besimi sepse ne duhet të ndryshojmë dhe opozitën në Shqipëri. Të e gjithë kjo vi logjike vjen për të thënë diçka. Spaku në gjykata në këtë rast kishte një mundësi të vogël për t'i hedhur pak pudër në fytyrë Edi Ramës, për t'i bërë pak makiazh, sepse i cënuar imazhin, i është katruar imazhi. Është më i kujdesur Spaku dhe gjykata për t'i pastruar imazhin Ramës, sa vetë Rama vetes ti. Dhe dhan këtë vendim për Berishën që ne sot kemi këtë debat, që thohet që gjykata është e pavarur, kur ndërkohë a do mbaj njëri përgjegjësi që 333 ditë kryetari i opozitës në Shqipëri ka qenë izoluar në arrest shtëpie pa fakte, pa prova, pa akuzë, në shkeljet kushtetutës. Tash i sot të vjen sot një analist i Zoti Vangjeli, që shquhet për logjikën e tij shpeshherë, edhe thotë që këtu ka drejtësi sepse gjykata vendosin favor tuaj për vulën thotë. Ndërkohë që ne 2 vite e gjysmë shkonë për gjykata, për plasu, merr vendimarrje. Është vendim politik i demokratëve thotë. E kishit ju fajin thotë. Ne vendosëm këtë punë në kohë rekord. Këtu. Në kohë rekord. 3 çerek metri larg ti më komenton, nuk kam thënë tamam. Drejtësi e mohuar dhe është drejtësi. Zoti Vangjeli, vetëm ta mbaroj se nuk do ndërpreva dhe dy fjalë. Një letër parë. Kam si edhe letër që ta sjerrim edhe drejtësinë. E Spakut? Po. Është ka monumenti i nënë Shqipëri ke dokumenti. Edhe vjetori i çlirimit të Kaspaku është zyrtare e shkresë i ka ardhur flamur nokës. Shkresa zyrtare. Ka zoti Dumani, po ja u them unë. Me çka bën në Shqipëri sot? Ja u them unë. Kristaçër, a një për Kristaçër, ata e kanë bërë kasinë. Ja ku është prova, ja ku është prova. Mi mirë, po më është çfarë ka në shkresë zyrtare të Kaspaku monumenti në Shqipëri. Edhe këtë ta ka marrë për një gjan, më gjan se të gjitha shkresat zyrtare të shtetit shqiptar. Mund të jenë me logon e 80 vjetorit. Dakor, dakor, duket se ka vizatuar Rama ta mbaroj 2 sekonda se e ka me prova i madhi e ka bërë vetë. Tashi ajo që preku pak më parë zoti Shullaku shumë e rëndësishme. Domethënë Rama i bën logo dhe nuk shikon përmbajtjen. Rama ka bën informat e kompanisë. Krime zgjedhore. Është shumë e rëndësishme diçka këtu. E para Spaku njëherë nuk ka asnjë hetim proaktiv, që të jemi të qartë për qytetarët, se këtu është kthyer opozita sikur është opozita organ akuze. Jemi kthyer ne sikur jemi prokuror, se këtu po mos kishe kallëzimet Partisë Demokratike, tuti sot nuk kishe asnjë dosje. Edhe këto dokumentat që vinë, dhe këto çështje që vinë për këto grupet e strukturuara kriminale, trafikantë e drogës vinë nga Belgjika, vinë nga Franca, vinë nga vendet e BE-s. Nuk vinë nga hetimet e Spaku. Edhe këta i marrin. Edhe materialet vinë nga ata, një minutë. As ja kemi atë deri çfarë punë. Ja kemi ne Matia që thjesht e marr me mend. Tashti, ne të themi, unë që kam çudosit nuk e kam aberin. Unë që marr çfarë dokumenta, unë që çoj 1800 faqe dokumenta nuk e kam aberin. Ti që di, duke ndesh këtu në studio, duke bërë komente, ti që di që ndodhë aty, ti ja ka berin. Unë normal që si ja ka berin, ti tuke drejt. Se unë shkoj në Spak, qoj 1800 faqe dokumenta për një incinerator, se kjo është rekord, që nuk ekziston, janë vjedhur, se për herë në këtë vënd kemi dëgjuar që vidhet me rishfet 20%, 30%, e qoj 5D-ja 100%. Kemi parë që rriten kosto 2 fish, 3 fish, 25 milion euro kilometri rrugës e tjere tjere. Po që të vjedhësh 132 milion euro, pa u vënë një tullë aty, një gozhë, ke incineratori i Tiranës, që se ekziston, dhe të mos mbaj njëri përgjegjësi, unë këtë Spaku kam parë. Ky Spaku është heronjtë e fëmijëve tanë, këta janë, që sot i ka vënë Erion Velia dhe 5 pemë, nga një, e vitit ri, i ka bërë në shesh, ka bërë 5, në respekt 5D-s, i ka vënë 5, sot, që ta dish. Por, shumë thjesht kush është drejtësia jonë, me ilustrim konkret. Kalio Bolino, nipi i Begejzve, i cili ka dalë me 4.000 metra
katror në mes të Tiranës, trual, për të ngritur një ngrehin që shan shpi fyë në opozitën nga mbjesin dark, është kallëzuar zyrtarisht në janar të këtij viti nga një grup deputetësh i Partisë Demokratike dhe në një paditë veçantë nga sekretari i përgjithshëm zoti Noka për dy çështje të ndara, një për përfitim paligjshëm fondeve publike me kompaninë e tij dhe tjetra për grabitjen e truallit 4000 metër katror në njësi numër 7, aty ku 70000 banor nuk kanë një shkollë, një kopsh, një çerdhe, të vetmin truall të destinuar për shkollë, ta merr nipi begezëve Carlo Bolino, se kshu i bie, se ajo është tokë begezëve, dhe të ndërton një ngrehin që e quan televizion. Tani çan ndodh? Në muajin korrik të këtij viti, zoti Noka me dy shkresa, unë e kam quar dhe regjis, i drejtohet prokurorisë posaçme zoti Dumani dhe e pyet në çfarë stadi janë hetimet, çfarë po ndodh me hetimet, kërkon disa masa konkrete që të kryhen, i bën dhe gati dhe veprimet hetimore, i ndihmon, i vjen në ndihmë. Ne që kritikojmë Spakun, i vim dhe ndihmë, se s'kemi ç'bëjmë, se Spaku është atyre do i shkruajmë. Për të bërë të gjitha veprimet hetimore, për të sekuestruar dosjet, për të bllokuar praktikat e gjitha, dhe çfarë ndodh? Në datën 23 korrik, nga zoti Dumani vjen një përgjigje dhe çartohet. Në rreshtin e parë në përgjigje kërkesave tuaja etj., ju informojmë se mbi bazën e dy kallëzimeve tuaja, thot prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka regjistruar procedimin penal numër 14/2024, aktualisht i regjistruar në regjistrin e njoftimeve të veprave penale pa autor. Ne kallëzojmë në SPAK Carlo Bolinon. E po është Edi Rama, këto thon Edi Rama, Anila Denaj, Emerald, Gjizinxhirin, drejtues qeverisë, dhe këto thon ne kemi regjistruar veprën, por e kemi regjistruar pa autor. Kjo shkres vjen pas 7 muajsh që janë quar një 800 faqe dokumenta për këtë rast. Qa ndodh? Në 27 shtator, nipi begezve Carlo Bolino, edhe në gjyq për shpifje, Jamar Bëllmaltezin dhe Belin Këllicin për akuzat që ne i kemi bërë, urdhëron në 27 shtator, më ka ardhur vetëm para 4 ditësh, dosja e plot. Dhe në harkun kohor të 2 muajve, regjistrohet padia e Bolinos me autor. Hidhet, jo me autor. Hidhet shorti, caktohet gjyqtari, caktohet seanca e parë dhe ditën që është seanca e parë në datë 25 nëntor, që është fletirja, në këtë ditë na vjen është edhe pulla e postës këtu. Në po këtë ditë, mbasi kishte mbaruar orari i seancës, na vjen njoftimi zyrtarisht në PD me zarf. Për të thënë që dhe s'kemi shkuar se kemi frikë Bolinon, se po i nxjerr këto për t'ia bërë qartë Bolinon se këmba këmbës nuk i ndajemi, se mos kujton se jemi shmang. Këmba këmbës me Bolinon, po sa të vjen përpara e çik këto punët e tjera. Dhe të gjitha këto po ja u tregoj për të kuptuar standardin e dyfish të heronjve të fëmijëve tanë dhe gjykatave tona. Pra, për një hajdut trualli publik, që është i kallëzuar në SPAK, për një hajdut të terrenit që ishte i dhënë për shkollë në njësi numër 7. Problem, orbor. Në njësi numër 7. Mos ju i keni bo krimet si Aldupa i ka bërë ndoshta intelektualisht shumë. Atë vlen Dumanit na japi përgjigje se mund të jetë krim intelektual. Pra shaj duhet kohë. Dhe jo, vetëm këtë doja toja, pra për Bolinon, brenda 2 muajsh mbaroni gjizënxhiri vendimarrjes, caktohet gjyqtari dhe çorti 30000 gjyq, na bëhet edhe gjyq se nuk shkojmë. Ndërkohë, për veprat që ne kemi çuar për mira faqe materiale, 7 muaj nuk ka përgjigje, thotë është vepër penale pa autor. Këto janë heronjtë e fëmijëve tanë. Ta kemi çuar me tarë. Kaq e thjeshtë. Po nuk është edhe një shans ky që fiks në këtë proces ti i armatosur me të drejtën tënde, ta mposhtësh atë. Do të shohësh më të madh. Do të them ka dhënë shansin mua gjykata. Po pikërisht. Është fat ky për mua. Patjetër më të shkoj. Atë do të shkoj me çe. Të kanë dhënë një shans. Patjetër që më kanë dhënë një shans. Vetëm një gjë të them, ndoshta ti vazhdon të bën sërish. Gjua e normale është i dyshuar se unë mendoj se. Sepse kur i thua tjetrit hajdut, aq më tepër që nuk është këtu dhe aq më tepër që jo me ty, po me ne të katërt, është koleg se ka të njëjtin profesion. Jo, jo. Koleg master, as me ty s'është koleg. Unë do e konsideroja në të njëjtin profesion. Unë do e konsideroja në të njëjtin profesion. Pastaj bën edhe ata. Po se çfarë është ulje ngritje është tjetër histori. Unë do e konsideroj një ulje shumë të madhe për ju të konsideroni kolegi. Ajo që të them është vetëm që jo je i lirë të bësh zoti Vangeli të ftoj të lexosh të gjithë artikujt e medias së Carlo Bolinos në raport me personin tim, të shohësh të gjitha etiketimet. Unë të kam ndjekur, unë të kam ndjekur me shumë interes. Baltën që ka marrë për vitesh. Më falë. Dhe do të kuptosh që kjo që më interes.